Vite të tëra pa folur, Çani sjaron sherin me Ramën. Duket se fjalët që qarkulluan kudo se Rama dhe Çani ishin zënë dhe nuk flisnin për vite me radh, kanë qenë thjesht tashë theme. I ftuar në një emision televiziv, Çani tha se i ka lënë vetë lajmet të qarkullonin dhe se Rama nuk i kishte bërë asnjë nder duke i shkuar në emision. Moderatori u shpreh se po nuk ishim zënë në fakt që të pajtohesh me një njeri duhet të zihesh. Jan gabim, janë legjenda dhe un po i lija vetë të qarkullonin se më interesonin. Sa më shumë thashe theme bënin, aq më mirë isha un. S'më ka bër asnjë nder, po të ndodhte do e tregoja hapur. Nuk jam nga ata, nuk blihem dhe shitem, por un nuk dua ta heq këtë mister. Më pëlqen ky thashe them.